Njegoj muslimani më pak për të ushqyer, skandal në Angli pas dekjes Leonard Farukut. Mediat britanike janë duke bërë raportime ngjithse sa i përket sjelljes së rojave të sigurisë në Anienburg, Bibi Stockholm ku humbi jetën dhe azilanti shqiptar Leonard Faruku, trajtim çnjerëzor dhe racizëm i pastër etnik dhe fetar. Kjo është ajo që del nga raportimi që bën Daily Mail në lidhje me vdekjen e Farukut. Ndërkohë Ministria e Brendshme britanike thekson se nuk është vënë në dieni dhe nuk ka të dhëna për pretendimet se rojat e sigurisë ishin shprehur se pas dekjes Farukut kishin një goj muslimani më pak për të ushqyer. Ngjarja sipas mediave britanike thuhet se ka ndodhur pak pasi Leonard Faruku, një azilkërkues shqiptar vdiq teksa jetonte në bordin e Anienburg në dhjetor. Faruku vrau veten pas problemeve që hasi aty. Një tjetër i burgosur tha se kjo i bënte të ndiheshin si kafsh kopshi zoologjik. Ndërsa një tjetër pretendoi se stafi sigurisë u kishte thënë që të mbanin gojën mbyllur. Një pastruese u shpreh në një takim në parlament dhe tha se dëgjoi stafin që flisnin për Leonardin dhe qeshnin dhe bënin shaka. Oh, kjo është një goj më pak muslimane për të ushqyer. Ajo tha se ishte e vështirë të ngrinte shqetësime dhe shtoi se njëherë ju dha një paralajmërim verbal se nuk duhet ishte shumë miqësore ndaj azil kërkuesve aty. Ish-punonjësja gjithashtu pretendoi se stafi i lartë kishte bërë komente që ishin shpesh armiqësore dhe ndoshta raciste. Bibi Stockholm i ankoruar në brigjet e Portland në Dorset është e vetmja anije akomoduese për migrantët e porositur deri më tani nga ministrat dhe është përballur me një sër pengesash që nga mbritja e saj. Zbulimi i baktereve të rrezikshme çoi në evakuimin e tij verën e kaluar, vetëm disa ditë pas mbritjes azil kërkuesve të parë dhe mbeti bosh për 2 muaj.